Demokratët e ruajtën bastionin e tyre në Kukës, megjithëse krahasuar me 2017-ën, kanë marrë afro 2% e votave. Numri i mandateve është 2. Përballja për 3 mandate u zhvillua mes Petrit Malajt në krahun e Partisë Socialiste dhe Flamur Hoxhës nga Partia Demokratike. Në total PD-ja mori 23.923 vota, ose me 61.89% të votave që përkthehet në 2 mandate në parlament, ndaj 13.704 votave që ka marrë Partia Socialiste, ose e thënë ndryshe, 35.45% të votave, ose 1 mandat. Forcë tretë ka rezultuar Partia Socialdemokrate me 183 vota, kurse LSI ka marrë vetëm 64 vota. Në krahasim me zgjedhjet e kaluara në 2017-ën, Partia Demokratike ka një rritje të madhe votash, më shumë se 1/3. PS ka një rënje të konsiderueshme krahasuar me 2017-ën, ku nga 18.387 vota ka rënë në 13.704 vota. LSI krahasuar me 4 vite më parë ka rënje drastike, nga 2.938 vota në vetëm 64 vota. Vetëm në KZZ Kukës u shpallën 2.188 fletë të pavlefshme, kurse në të gjithë qarkun numri është më i lartë.